Muzika shpirtërore vazhdon të zë një vend të veçantë në skenën artistike duke sjellë mesazhe, reflektimi, paqeje dhe besimi. Një nga emrat që po e kultivon këtë zhanër me shumë përkushtim është edhe Yasin Bajrami, i cili së fundmi ka prezantuar edhe ilahinë e tij më të re, të cilën sapo e dëgjua me titull Hasedi. Në studio do flasim sot edhe për rrugtimin e tij, frymëzimin, mesazhet që bart muzika shpirtërore apo ilahitë e tij dhe planet për të ardhmen. Kemi djaloshin e ri cili më la pa fjalë para se ta filloj intervistën. Faleminderit që pranove ftesën të jesh pjesë e emisionit sot në këtë ditë të fundit të Ramazanit. Është për mua shumë ditë, ta thash edhe më herët, sa po gëzohem, aq edhe po mërzitem që po mbaron, po ja që do e mbaroj me mesazhe të bukura me ty, Yasin. Fillimisht faleminderit shumë për mikpritjen, nderin dhe respektin. Është kënaqësia ime që t'jem në emisionin e juve, Ritmi i ditës. Besoj se do kalojmë sa më mirë, inshallah. Patjetër. Faleminderit. Hasetin, sapo e dëgjuam, çfarë mesazhi po përcjell ajo dhe si lindi ideja për këtë emër dhe për këtë ilahi të veçantë specifikisht? Kjo ilahi është bon gati për mu kry krejt, teksti, gati 2 muj, 2 muj, tu arritë si me mendime, si ashtu, si kështu, nuk ishte edhe pak letë, se puna e hasedit, dhe me thonë hasedit, dhe me thonë... Shumë pak e din qka është? Po, shumë pak e din, ama shumica njerëz edhe ma kanë cekë se shka dhe me thonë hasedi. Hasedi dhe me thonë hidhërim. Kur të kime dhe një person hidhërim, e kjo... A nuk është si lloj lakmie, haset? Jo, hasedi është, dhe me thonë, ma shumë me theksu, është hidhërim. Hidhërimi. Kur të ngel hatri me dikë? Ashtu, dhe me thonë, krejt... A kemi të qartë? Po, krejt dhe me thonë, shka bon për hidhrime, për të keq diçka, është hasedi. Hasedi. Nga mlefi, pra. Folësha me menaxherin tim, e përshëndes shumë, Mërgim Gashin. Folëshmi, thash të bëj një tekst, të bëjna një tekst, një ilahi, për Ramazan, për hidhrim diçka shka nuk folin, se ka shumica e njerëzve, lesin Ramazan, po asë në Bajram, bab, me djallë, vllazni, nuk folin. Se po më vjen edhe kjetë që kërkoj falje, nuk folin. E për ata u menum shumë me menaxherin, qysh me bon, thash ma shumë t'i prejkmi njerëz ma shumë, e besoj ta kryna pak ma qartë, e inshallah bona unë është sebeb që t'i pajtoj njerëz. Çfarë mesazhe ke marrë nga... Mesazhe shumë, edhe unë e serë kur e ngoj, se së më po foli, ma pa një Allah. Serë kur e ngojsha, u menosha me do, thësha inshallah be Allah, fjala ime kara dhe jem bashku familja me familje. Po nisen sham ka qudit, ma kanë tregu shokt, kanë do një mesele, s'kan fol gati që shto 1 vite, 2 vite, dhe kur e kanë gu ilahin time, e kanë gu mirë, e kanë gu deri në fund, edhe prej asaj momentit janë pajtuar. Janë pajtuar dhe i kanë falë, gjithçka kanë haruar. Gjithçka kanë haruar, gjithçka do me thonë, më ka orë shumë mirë prej njerëzve, prej gjitha onëve. Familja si të mirëpriti? Si e mirëpriti këtë? Familjen e kam pas gjithmonë krahëgjat. Gjithmonë familja, ku jam konë mas ketë që familja akon ati për mua. Ku jam konë, do me thonë, mas zori, më thëshin qysh, unë e dësha me bo pak mas surprizë. Qysh tek, thësha vetë që kam një lahi, një projekt vogël që shto, edhe kam e publikua, ma nuk i tregosha dhe me thonë kur, qysh tek kam e bojë, qysh e skene. Detajet jo? Po, vetëm desha surprizë pak. Edhe u bo puna dhe me thonë ilahijes, tash non e dim që dhe me thonë, fjalla non është nuk krasohet në asë një. Së në reke rahat pa më vetë, qyshbe ta këshyreja, banë disia, edhe vlau jem Binaki, Jasir Bajrami. E vaj si cilën erën vetë ke vlau e bitiste, se vaj më gjithë se prit ke. Si cilën ilahi dhe me thonë shka... E ke publiku? Po, dësha me publiku, vaj më gjithë se prit ke, o vlau, bere të ngoj vetëm zonin, të ngoj si që që ki bon. O prit se halo sa bon.
Mase kur jetëm tana, elhamdulillah, unë se kam besu me tonë, ati drejtën, se kam besu se që ka të shumë, kiti lahi e pëlqenjë njerëz, ose shumë me më faliminderue, shumë kështu, se të isha fjalla që shecek e parzit, hasedin nuk e di kur kush. Jo, po. Po, fjallën hased nuk e di. Ama kur e këshira se shumica e njerëzve ashtu më kini Janë prejke dhe e kanë marrë. Rave për që një modilja jote u bojë ase e kësi thash elhamdulillah prej Allahut, që që shamë mundësaj. Dë me thonë puna e ka dzeke të vetën. Po. Dë me thonë lëllësi sa të dush. Po. Ama elhamdulillah në fund mirësi. Në fund jesh për bly. Po, valla. Duhet pak të lidhem këtu se je një emër shumë i ri në skenën e muzikës shpirtërore ose ilahive. Si u mirëprite nga publiku? Që nga fillimet e para po flas? Shumë mirë jam prit, si cilën herë. Elhamdulillah për Allahut, shumë mirë jam prit për si cilës ilahi, më kanë përkëra i madhe i vogël muj me thonë. Edhe ata që ka së më kanë përkëra ma herët, po tash pisho, po vazhdojnë po më përkërahin. I faleminderoj të gjithë prej madh e i vogël, për ndejen e për respektin që ma kanë bërë deri më tani. Une nuk e kam njetë me thonë stop, punën e ilahijeve. Une këta e kam dhunti pja Allahut. Asë njëherë se kam menu me thonë Allah, pe bajnë një punë, po nuk po shpërblejna shumë. E për ata kam menu qatë dinar, shka e kam të fundit, ma mirë të ashtoj të punoj që njerëzit me nohën me fjallët e mija, me ilahi, po, me dediku, dhe me thonë me mendime, se sa monale mos me kuptu dikush se shka tek ashtë. E për ata e kam thonë, derin frimën e fundit sa kam frim, ilahiet nuk i nali. Nuk do i ndalë. Jo, asë njerë. Bashkëpunëtorët, kompozitorët, kush janë ata që bashkëpunojnë me ty? Ma shumë të ishëm kanet gati, Mërgim Gashi. Okej. Mërgim Gashin e kam pas, e kam bile, ata e kam në familje të ime, nuk muj me thonë se jashtë familjes, ata e kam pas, atë e kam si vend blau, si vend babe, si gjithë shka muj me thonë. Më ka një mu për tekste, për vokale, për mësim të këndimit, dhe me thonë kush i kupton. Ketë ma ka këshillu se që shkon puna ilahijeve, puna, folmi tash, puna e famës, puna se qysh devijane, qysh bane, qysh është mire, krejt për Mërgim Gashit. Dhe i ke marrë si... Po, e bile edhe ai më këshilloj, kem thëkje, mës ta këshirë me njerë fitimin. Mës ta këshirë me njerë fitimin, ta arrismi ata që ka e kemi nevoj, me lejën e Allahut të na vazhdojna për para. Sa është e rëndësishme për ty personalisht që muzika të ke dimenzion shpirtëror, po ashtu edhe edukativ, që nëpërmjet ilahive dhe muzikës shpirtërore që e bën ti, të arrish deri tek dikush, të paktën një person, nëse jo më shumë një person, t'ja ndryshosh mënyrën e qasjes, mënyrën e mendimit, mënyrën e reflektimit të ti. Unë kam folë edhe me këngëtarë të muzikës. Me këngëtarë të muzikës, bile kam shok shumë, muzikanta që ka janë, mu ma bojnë do shqyqysh ka je këtë punë, ilahijes. Ma mirë që ka je këtë punë në ilahijes, nuk je shumë ngarkesa. Dhe më thonë si muzika, si e cekën parësit, nuk ka diçka të thime, se muzika të shtinë vetëm diçka me bon, ma të madhe. Më thëshë ma mirë që ka i ki zgjellë këtë punën, ma qetë edhe ma rahat. Të isha, po pse dhe ti e ki zgjellë? Po shka të baj, s'kam qysh tek, abdi nuk kam qëtër punë rrugdalje. Nisi Allahem se nuk ka shtë për asë një sen. Pëndohet e Zotit se Zotit janë është falës. Vanon, shka vanon ama njerën se haron. E për ata une moshën teme, ju thamë më se këshirni parën. Parën më se këshirni, as famën më se këshirni. Se asuni se kam këshirë kur. Këshirni që aja shka është ma pak, kini me pas e kujni. E përmende moshën, kur ka qenë momenti kur e ke kuptuar se ti do jesh, apo se këngët shpirtërore do t'jenë pjesë e jetës tënde? Une një video e kam moshën 5 vjetë. Një video e kam në YouTube, 5 vjetë. Aja konë një shkurt, një kajk. Në YouTube është, bile me një shok
e këshysh me një ditë, e këshysha 5 vjetë, 5 vjetë para 16 viteve. Kur ja kam nis, dhe me thonë me këshyr interesin ku e kam të ilahijeve apo të muzikës, muj me thonë që një 6 vite, 7 vite, maksimum 6 vite. Dhe me thonë kur ja nisa në internet të publikohaj ma shumë, dhe thash ta provoj. Se shoqënia edhe familja mos ta qesmi, dhe me thonë, në fund familja akun e para gjithmonë, familja ma cekshin po ban diçka. A përdin, si dijet, si thojmë na rrëskët. Rrëskët nuk i dijet asnjë. Po edhe shoqënia ne kam pas gjithmonë krah djathtë, bile me thonë drejtën ma shumë të edhe shoqënia më thëshin jasin nisja vlla, se do kesh sukses. Sa ma shumë ki, dhe me thonë shatë punojsh, inshallah me lehen Allah do arritësh. A qëka të frymëzon ty ma shumë gjatë krijimit të ilahisë së re? Ku bazohesh, sepse tematik e të ndryshme, ke gurbetin, tani haseti, ke ilahi të ndryshme, normalisht me mesazhe të ndryshme, sepse nuk mundesh vetëm për një gjë të sjellësh mesazhe shpirtërore. Çka të frymëzon? Tash kur ta kije një punë me zemër, edhe jetu u bo gati për me bo një sen, për me të këshirë njerëzit edhe për me të pëlqy. Duhet mu cek, duhet mu koncentru në punën që ka i të bo, që ta bojmë sakt. Ato që e din, ato që nuk e din, unë i tha ma mirë mës me këshirë. Jo, po di, s'po di. Hec, vetëm hec, se si dijet, po. Se unë si cilin lahi dhe me thonë, që e kam postu të parë nëse deri të fundit, unë jam mësu. Se si bohen në mal, e para është me stres, me ngarkesa, si do dal, pak me marre, a bëdes shumë sene, a më të shku pite e para deri në e fundit, jam mësu shumë. Dhe me thonë, ilahien, në ilahi, kur ta bajsh ilahi, shumë duesh mu mendu mirë, shumë mu mendu, për ata mi prejk edhe njerëzit. Mu bo ti sebeb që ato jam u bashku. Të thash, të reflektojnë, të prek deri tek ata, nuk është vetëm ta sjell këtu. Po të paktën te një person të ndryshon një mendje, një vest të keq, t'ja ndryshon jetën për të mirë. Sa kohë me realizimin nga ideja e deri tek publikimi i një ilahie? Po flasem fillim e the, tani sapo e the ajo e para ka qenë me stres. Tani a ke marrë dorën, e din ku kanë qenë gabimet e tua apo lëshimet e tua te publikimi i parë? Normalisht njeriu mëson vetë nga gabimet e veta. Sa kohë merr një realizim komplet, që nga ideja deri tek përfundimi? Kur foli me menaxherin. Kur foli me menaxherin, dhe me thonë, si jemi të bu mabet, veç më thot, jasin nisja. Dhe me thonë, rreshtin. Kur e shonë fund, bon teksti. As pa e pas një jetë, as pa e pas me dhja se me thonë jasin që këtë datë. Shto e zgjedh tematike? Po, si jemi dhe me thonë të folë, veç më thotë jasin a e gati. Për çka? A e gati. Veç kur ta shoh prej fillim, del ilahia. Ilahien, dhe me thonë teksti nuk zgat ma shumë se 20 minuta, 30. Se ai Mërgim Gashi është profi. Profi është për kësi sene. Do e kemi pa tjetër në studio, tani na e ke futur në kokë që ta marim për atë gjithë kurajon që u ajep të rinjve që të merren me muzikë shpirtërore. Pastaj 30 minuta në Peceki, me menaxherin Mërgim Gashin, u kuri. Skena, me të kallëzu drejtën, këtë klipin Hasedin, gati 2 orë e gjys, maksimum deri në 3. Do me thonë, aq? Deri 3 orë. Do me thonë, kina realizu me klip sa ma mirë, edhe i falimderoj që ato që kanë morë pjesë në këtë klip, si për veshje, si për gjitha senet i falimderoj nga zemra. Ke pas për krahje? Gjithmonë, po, gjithmonë. Edhe vazhdojnë hala me përkrah. Suma sumare, ty të duhet një 6 orë që të kryet gjithë qka? Hipotetikisht, nëse brenda... Dë me thonë, më varet prej kamermanit, folë me realitetin, prej kamermanit, se si po ta ban, apo ta ban me zemër,
Apo ta bërë me shpejtësi. A futet edhe ai në atë ideologji. Sa të rinjt janë të përfshirë në muzikën shpirtërore, tani në këtë kohë të fundit, kohën e teknologjisë, kohën e digitalizimit, TikTokut, Instagramit, gjërave të themi fatkeqësisht që janë edhe kanë edhe anën e tyre degeneruese. Sa të rinjt janë të përfaqësuar në pjesën sentimentale shpirtërore? Unë në fillim kur e pata këshyr vetën a muzika ilahi, e mora një, nuk i mora dyjet. E ceka ilahien. I kam pa shumicën e moshës të ime të rive, po edhe më shumë se vite se unë, i kam pa i përzin. Ilahien me muzikë i përzin shumë. Shumë dhe me thonë nuk i da, unë s'muj me thonë se s'muj mi dalu, a e din. Amo kur ta kini profesion, unë s'jam kundër me provu, banet i një klip, edhe një ilahie, amo më se përzi muzikën me ilahien. Se po be dikush shkak, e tana mu e po më thojnë, Jasin mos u ban edhe ti si ato. Si tjerët. Po si tjerët. Dhe me thonë se fjalla mas fjallet po hec. TikToku viral. TikToku po hec shumë. Pa, fatke. Por ata une shumë moshën teme kam pa, dhe me thonë ashtë muzikant. Muzikë ashtë. Amo kur e shoh se me ilahi mu vjen mirë. Amo të lutnave mos i në sikur që shi ban muzikës. Komercializëm, pa. Ashtu. Bane pak ma tha që shtojna, pak ma qetë. Ilahia nuk lip. Duhet është një qetësi shpirtërore, duhet të jetë, sipas mendimit tim. Shpirtërore, mendime, gjitha t'i banë. Për ata unë ju kisha lut krejtve mi dalu se tana krejt na musliman, po na thojnë kështu, jo krejt njët, krejt ashtone. Për ata t'i dalojmë senet, ilahia venën e vetë, muzika venën e vetë. A pësa është e vështirë të jesh autentik në këtë zhanër muzikor? Se sa po e përmende se shumica dëshirojnë një të përzien zhanrat, ka edhe mjaft pa dyshim të cilët veprojnë apo sjellin vetëm këngë, vetëm ilahi. Sa është e vështirë të jesh autentik, të jesh vetja, të jesh origjinali dhe të dihet se Jasini çka sjell dhe të arrish atë besimin tek të tjerët? Puna kur dilsh në televizor nuk është lehtë. As pak. Nuk është lehtë. Dush mu stabilizu dhe mu koncentru në fjallët që ka t'i bojnë dhe fjallët që ka ja u thu. Nuk është edhe lehtë. Si muzika, unë për muzikën s'muj me t'folë se nuk e di shumë e shumë, amo profesioni ilahijes është sikur një smundje. Një smundje për shembull kur ta ngoj dikan çka këndon ilahi, unë smuj me nejt rahat. Për shembull ja e baj një zërim dytë, ja e baj diçka së në rri, pa kënu unë së në rri. Ku me dit i vogël, me kënu, dhe me thonë tekstin nuk ja la me prish. Se më vjen sikur diçka mu e sikur kur gjaun e s'po banë. A vedin? E për ata unë së në rri rahat. Nuk është edhe e lehtë. Kush e di se shka të me thonë profesioni i muzikës edhe ilahijes, valla nuk është lehtë. Se së në rri rahat. Shumë, po. Nuk së në rri, unë e për veti së në rri rahat. Kur të bohën diçka që përsëri për cejki, kënojshin do tjerë, dilshin para, unë me zanin tem të vogël, e banjësha thësha, ku e di njeri nashta ngatërohet diçka në tekst, mi ndihmu une. Bona unë shkak mi ndihmu atin, ai nuk e kupton se kush, ama kur dalina për... Jesh nuk del keq para publikut. Kur dalina për portale diçka, zoni e atina del mirë. Si dita unë... Dhe më thanë ke dash për krahje edhe tjetëri t'ja, pish pa marrë parasysh. Po, bashkë ashtu. A merresh edhe me aktivitete tjera humanitare përveç këndimit shpirtëror? Veç punën me ilahi, s'muj me thonë se veç me punën ilahi. Jo. Me mujt edhe 2-3 puna tjera i maj. Amo, çka e kam për zemër, e kam në zemër edhe Kuranin, mos ta harroj se me ilahia, xhenetin së ne fitojmë. Asnjëherë. Ama Kuranin, me Kuran kam mësu, pisi i vogël, muj me thonë, moshën 10 vjet, 11 vjet, e kam biti sa të mëne parë.
as Kurani se thojnë do ilahia, jo. Unë veç ilahia se kam. Punën e kam edhe Kuranin. Por me qetësu në shpirt. Muj me punu tjetër shka. Tjetër punë muj me punu. Amo kur bëhet fjala për ilahi ose për diçka për recitim të Kuranit, nuk bëhet fjalë. Asnjëherë. A ka projekte të reja që publiku duhet i presë dhe normalisht nuk i din se për çfarë bëhet fjalë? Kur ta kryjm projektin, dhe më thonë tash që e patëm hasedin, menaxheri nuk rri rahat. Jo, nuk rri rahat. Jo, asone. Dhe më thonë na ka bashku Zoti me një menje. Veç ma ban, a je gati. Gative, dhe më thonë, i jap edhe vullnet hala ma shumë. Gative, ashtu, kështu. Muj me thonë se si cilin vjet ka një ilahi, amo dashtë Allah se sa ma shumë, do ketë ma shumë projekte. Po ma aktiv, po jam në Instagram, në Facebook, në TikTok, edhe në Twitter. Këto sejnet ma shumë ti, po jam. Do me thonë me kuvera. Po, me kuvera, ma shumë ti muj me thonë mujt i postoj një, dy, abedin. Nuk është pak edhe ajo brenda të rrjetit, po. Amo, kur ta banjsh edhe një cover, dush me ndryshu pak tekstin, që mos bëhet shumë cover. Që mos bëhet shumë i njëjtë, po. Mos bëhet shumë i njëjtë, ta ndryshoj, kur ta ndryshojsh pak një fjalë, aja ndryshon edhe në fund tekst, se ka person për shembull, pse ma merr tekstin. Ka për njerëzve, ka. Kemi edhe kështu sfida, do me thënë. Po, ka. Pse po ma merr tekstin, pse ashtu, dikush nuk do. E për ata unë i kisha lutë. A nuk duhet të ndjehet krenari kjo punë që nëse dikush e këndon këngën tënde, do me thënë i ka pëlqyer aq shumë ilahia dhe pse jo, mos ta... Duhet të jetë krenari, si pas mendimit tim. Po, është edhe një punë që nuk e pëlqejnë, do me thonë ilahia jeme, teksti. Ama vokalin për ma merë, a tekstin për fshin. E ajo është të keqe se si cili muzikant ose ilahist duhet me fol. Ja me Jasinin, ja me atë person, me tjetër kanë, a ka mundësirë me morë ose instrumentin ose vokalin. Po, ose instrumentin ose vokalin, amo teksti jotë nuk del. Vetëm vokali jotë. Se shumica bile shok që i kam do, kanë bo muzika, kur e kanë po me instrumentet e veta, me vokalin e vetë, dhe me thonë tekstin ja kanë fshi, ja kanë fshi, e tëna kur e kanë po, shka mi thonë aj, a bedin aj, a pet diktohet se ilaja jote ose muzika jote, është amo... Nuk është ajo e njëta. Po, nuk është shumë real pja merë mundin pja merë, edhe pa e cekë. Po, pak të nduesh me përmend. Po, duesh me përmend. A mendon ndonjëherë Jasini se do ketë pse jo të jetë optimist një bashkëpunim edhe me emrat e mëdhenj të cilët sjellin ilahi ndërkombëtare? Unë ndim lipi prej të mallit. Amo tash po foli as pa inat e as pa xhelozi. Mos më konë me një mallësia edhe xhelozia te ne. Shumë të ri ishin konë njëjtë bashkë me të mallin. Amo na miti neve xhelozia. Jo ki ashtu, jo i rivi, jo ki. E për ata na kina mbet kuina. Kur e fillova punën e ilahis, nuk kam thonë se veç vet. Po kam thonë kem për kraje, për dikujt, ose ftesa, kam pas, elhamdulillah, ftesa për ilahisteve, edhe për u gjallarve, i faleminderoj shumë për i gjithve, kanë respektu, amo është një xhelozi është të na, me një masia shumë të na, po ban diçka punë, me njëherë pëndryshon vetën, po, pëndryshon edhe të folmën, karakterin, gjitha. Për ata une pisho dhe do të ri, se po munohen me këshirë që atë shka e kanë mendje, ama s'po kanë ndim pikujt. E shti une smujën me thonë se
unë i kam kushtet valla shumë mirë. Amo me qatë temën shka e kam, te unë e mirë se ardhë. Te unë e mirë se ardhë. Amo do kanë shumë, dhe me thonë shumë kanë, edhe nuk e këshirën, veç e këshirën vetën. Okej, këshirë e vetën, amo këshirë pak edhe mas, se gjithmonë nuk i e veç ti. Një ditë plakësh, një ditë shkon këtë një fatkeqësi e thjesht mund të ndodhë, po. Shkon e për ata le dikan mbrapa, që me talon më ka këshillu Jasini për shembull, ose më ka këshillu dikush tjetër, për me lanë emri jot hala muzgat. Për ata inshallah e lut Zotin e Madh për me na i hek xhelozin neve muslimanëve, gjithë shqiptarëve, me na i hek me një mallësien e për me pa ma vonë se ku është puna jonë pa xhelozi e pa me një mallësi. Unë e faleminderit shumë, erdhe minutat e fundit të emisionit, edhe pse më duken sikur 5 minuta aq bukur që kemi folë dhe qartë. Faleminderit shumë edhe që erdhe sot në studio, e prezantuam edhe ilahin e fundit, padyshim shpresojmë që të kemi sa më shpejt për ilahin e radhës. Të urojmë jashtëzakonisht shumë sukses në këtë punë kaq të bukur që e bën me kaq dashuri, me kaq pasion ndaj ilahisë, ndaj të madhit Allah. E kam patjetër të ta them urime festa e Bajramit, Allahu të ketë të pranuar edhe agjërimin dhe normalisht shpresoj që gjitha të mirat i dëgjojmë për ty. Unë kam edhe një mesazh nëse kam mësi për gjithë botën, anë mban muslimanëve, agjërim inshallah të pranuar kanë, nënat tona, Allah i shpërbleft, Allah i ktheft me të mirët e tij, që kanë pas ditë e natë punë me iftar e me syfir, inshallah Allahu ne i pranon agjërimin, lutjet, ibadetet, namazet, gjitha, po inshallah na ka caktu natën e Kadrit, mu bon sebeb, inshallah Ramazanin tjetër jemi apet bashk, kështu, inshallah rrim Ramazanin tjetër, ndoshta nuk jemi Ramazanin tjetër. Dikush është e dikush nuk është. E për ata Zoti i shpërbleft gjithë që kanë agjëru, e për meje halal e kanë ato që kanë bo mohabet me mua, halal për meje e kanë gjithmonë. E juroj fitër Bajramin, i madh dhe i vogël, inshallah kanë suksese të një jetën ato mendimet që i kanë, mos të nalën, ata që e kanë mendje, mos të nalën asnjëherë, po vetëm me koncentro, vetëm me shpresën e Zotit. Ai nalt vanon, shumë vanon, ama besoni se valla billah nuk ju harron. E për ata ne falenderoj Zotin për çdo moment që më ka sjell mirësi, begati. Faleminderit ana ime, faleminderit shumë. Edhe juve faleminderit shumë për ftesën. Ishte kënaqësia imja. Inshallah shpresoj që emisione tjera të jemi. Takohemi patjetër sërish. Faleminderit edhe për këtë mesazh të bukur.